Në bregdetin shqiptar vijnë re këto ditë grupe të vogla pushuesish. Pandemia e koronavirusit me bllokim në fluturimet ajrore dhe pikave kufitare toksore dhe detare ka frenuar ardhjen në Shqipëri të turistëve të huaj. Arben Çipa që drejton shoqatën e biznesit turistik në Saran thotë se kryesorja është hapja e kufirit. të funksionojnë linjat, funksionojnë sistemet e, e transportit, fluturimet, kompanitë e transporteve si Tragetot e tjera tjera dhe në rast se kjo funksionon është e sigurt se të gjithë faktorët e industrisë së turizmit janë të gatshëm dhe janë në pritje madje për të filluar atë që ka kujet industri e turizmit të funksionoi ashtuzi që ka funksionuar dhe në parë. Një seri protokollës janë në fuqi këtë vit për prandalimin e përhapjes së COVID-19. Zotit që pa thotë se është hera e parë që biznesi turistik përbalet me një situatë të tilë dhe koha do të tregojë, realizim në këtyre protokollove. Ne ndeshemi i herë parë në rang në dërkomtar pa dyshim, ka pika pa dyshim cilat janë të realizushme, se është, është qështje, qështje teknike, por ka edhe pjesë që në bastë të tipologjisë të vendeve për kace, trajtuar ashtu si kurse vetë vëndi e kërkon. Drejtu e si shoqatës së biznesi turistik, thot se agjensit dërkomtar të udhtimeve ka nëlluar prekjen e porteve shqiptare nga njëtë mëdha turistike. Këtë vit turizmi po orientohet në tregun e brëndshëm dhe në trevat shqiptare, thotë Zodit Shqipa. Po është e vetë një gjithë sigur në këtë moment se turizmi do t'jetë turizm lokal, turizm rajonal, e themi, a këmë të e për që ne kemi edhe faktorin shqiptar që në arethon, por nuk mendoj se është është dhe dhe themi lokomotiva e turizmit që kërkon Shqipëria. Është një injeksion padyshim ky lloj turizmi, por nuk mendoj se është ajo çka do të shpëtojë në të ardhmen e shpejtë apo të vonë territorin shqiptar në këtë industri. Ndërkohë jo vetëm turizmi bregdetar, por dhajë ai natyror përballen me sfida nga mungesa e turistëve. Sfida e parë është ndërprerja e rezervimeve, thot Kristina Fidhi, që organizon udhtime me kuaj në disa zona në jug të Shqipërisë. Për pos vështirësive që u lidhen me mungesën e klientëve, prisnim shumë uh vizitor këtë vit, gati 20% më shumë krasuar me vitin e kaluar në bazë të prenotimeve, undërprem pa pritur të gjitha dhe kjo që sfida e parë që patëm. Zoja Fidhi thotë më se orientimi është drejt tregut vendas, por është një treg që operatorët nuk kanë qenë të përgatitur. Gjatë kësaj periudhe u përpoqëm të orientohemi dhe të drejtojmë strategjinë në drejtimet tjera. Sigurisht që të gjithë operatorët janë të orientuar drejt tregut vendas kryesisht këtë vit, por është një treg për cilin nuk ishim të përgatitur dhe po përpiqemi të dizenjojmë programe në funksion të tregut vendas. Tregu ndërkombëtar vjen të jetë interesuar, thotë zonja pasi jo vetëm ky lloj turizmi, por edhe vetë zonat e gjelbra në rajon kanë më pak risk për përhapjen e virusit. Shumë vënde po e perceptojnë si një vënd të sigur, ku nuk patëm një goditje të fort prej, prej, prej virusit dhe kur shumë rajone janë të gjelbërta, kur nuk ka pasur raste. Tani, në takon në ne që ta, ta kemi me pak frik ardhje në vizitorve. Me gjitha të ne kemi marë masat dhe në djenin ti me gjitha operatorët kanë marë masat që të keni sezon të sigur sepse vetë natyra të ofronë më shumë garanci dhe për distancimin social edhe për aktivitetet me më pak njerës, me grupe më të vogla. Sektori turistik është nga sektorët më të nënsishëm për ekonomin në e Shqipëris. Kra sfidave të pandemis, kjo sektor përbat me vështesin që kanë zonat turistike që nga problemet me infrastrukturën, shërbimet turistike furnizimin me ujë dhe menaxhimin e mbetjeve urbane. Për zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.